Mirëmëngjes për gjithë ju të nderuar miq, mirë se ju rigjete sot. Na kemi sërish bashkë për këtë ditë, do datës 23 qershor 2022, siç do ditë në transmetimin drejt për drejtë në ora news dhe programin Ora Juaj nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9. Edhe për ditën e sotme, duke filluar nga ky moment, do të jeni në shoqërinë tonë, në pjesën e parë për drejtë kur rreth orës 7:10 minuta me titujt e gazetave dhe pas komunikimin me ju përmes bisedave në studio, por edhe mesazheve në rrjetet sociale. Kështu që pa humbur kohë, ndalemi te gazeta shqiptare me lajmin kryesor për sot. Më 7 korrik nis Beteja, Berisha, proteste madhe kundër Ramës. Kryetari i Partisë Demokratike paralajmëron reagimin popullor për varfërinë dhe krizën ekonomike. Protesta duhet të lind aty ku lind e padrejta, revolta duhet të lind aty ku lind dhuna. Partia Demokratike do bëj gjithçka që të jetësoj këto parime, ky është një regjim që nuk meriton të ekzistojë asnjë ditë. E gjenit plot këtë lajmë kryesor në faqen 5. Ishte Meta që vendosi digën, presidenti. Reforma në drejtësi ka marrë formën e Ramës. Prokurori me 69 vota u shkel kushtetuta. Në drejt fundit të mandatit, Meta mbajta premtimin presidenca si një kështjell. E gjenit në faqen 4. Legalizimet lista e pronarve për TPLN-ën, publikimi kërkesave për afërsim të subjekteve, bëhet për një periudhë 30 ditore. Kadastra ja si të kryeni aplikimin në Jelbenia për të marrë tapin. Në faqen 18 dhe 19, kryeministrin në Bruxelles, bie qeveria në Bulgari Rama, morën peng dy vende të NATO-s. Në faqen 7, opinion nga Ndriçim Kulla, pse ka që të dëshpëruar, vazhdojmë themi që Europa, vazhdojmë themi për Europën sa afër dhe sa larë. Faqen 20, opinion nga Fatos Soçoli, trau ekonomik, Shqipëri, Kosovë, në faqen 21. Dosja italiane, kanabis dhe pushtet, si u përfshin në trafik droge, truprojat e Tahirit, në faqen 14 e 15. Gati dhe paketa e dytë, vendimi qeverisë e rritje pagës ushtarakve do tjetë 30% më e lartë, në faqen 16. Denoncime skandali me pronat, prokuroria kërkon dosjet e kadastrës të Tiranës, analizë në çdo dokumenti, në faqen 7. Për çdo titull të gazetës shqiptare, shohim Telegrafin me lajmin kryesor për sot. Banka Botërore, Shqipëria thyen rekordin në Europian me PPP duke çuar ekonominë drejt humnerës. Banka Botërore, kritika qeverisë për koncesionet e oligarkëve të cilët po përpin pajën e milionave nga arka e shtetit. Ato janë klientë liste pa transparencë dhe jashtë kontrollit, duke e zhytur vendin në borxhe. 24 kontrata koncesionare i kanë kushtuar taksa paguesve 1 miliard euro, ku shumica e PPP-ve janë dhënë përmes propozimeve të pakërkuara nga mungesës së garës, duke ndaluar pjesëmarrjen e investitorëve të huaj. Me këto para, pensionet do ishin rritur 300%. Detajet i gjeni në faqen 7. Shitja e pasurive kombëtare nga qeveritë e Shqipërisë dhe Kosovës janë tradhti, ekskluzive, shkencëtarët dhe akademikët më të mirë të kombit shqiptar u mblodhën në Kosovë dhe diskutuan për shfrytëzimin e burimeve energjetike, minerale dhe të naftës në gjeografinë shqiptare. Dhënia këtyre burimeve kompanive koncesionare dhe deklaratat se janë me humbje është një mashtrim dhe grabitje kriminale që i bëhet kombit, ja rezoluta e plot. Në faqen 10 dhe 11, Komuniteti Politik Europian zbardhe drafti për Shqipërinë e Republikën Maqedonisë së Veriut në samitin e Bashkimit Evropian, propozimet e Macron dhe vendimi për Ukrainën dhe Moldavinë. Në faqen 2, Ilirian Celibashi, kreu i KQZ-s, kërkon kontroll për financat e partive. Mbi 50% të partive të regjistruara nuk u gjejmë dot as adresa. Diplomata Gimnesh Orlonia e qeverisë bullgare, lajmi keq për Shqipërinë. Nuk ka negociata në Bruxelles, ligji ja ndalon qeverisë teknike, në faqen 3. Varfëria Shqipëria e fundit në Europë, zhduken fondet e familjeve që marrin asistencë sociale,
aparati ka lënë koncesionarëve me 32% mesatarës europiane në vendi ynë regjistrohet si më i varfri në kontinent. Abdullah Umuri, çmimet janë rritur, shteti po diskriminon invalidët e punës me pensionet qesharake. Në faqen 9 shkarkime dhe emërime. Abigela Voshtina zgjidhet drejtore e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, ikën Zana Çela. Janë 20 emrat e njohur në garë për postin avokatit të popullit. Shkarkohet Elvis Koçi, kreu i parandalimit të pastrimit parave, në faqen 5. Në dosjer dhe histori ish komandanti i Spaçit, si e dënova me 10 ditë në Birucën e burgut të Spaçit Fatos Lubonjës, se nuk pranoj të punon dhe në minjer, greve auris dhe letra enigmatike për Enveri. Në faqen 16-17. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi, zbadhimi prostatës, shenjat të diagnostikimi dhe 6 këshillat e arta, vezët ju mbrojnë nga infarkti, tromboza dhe perdje e syrit. Në faqen 13. Licensohet në Shqipëri një banke oligarkëve të Putinit, maskuar pas blerjes fiktive, nga filiali saj Yudekredit. Skëndeluar rasin, emri vërtet Ismail Qemalit është nëntori 28, Anastas Guma, organizimi i ballit kombëtar në Bregdet dhe roli i Bari Omarit në faqen 21 dhe 22. Opinion dhe koment, Gjermania partner strategjik në luftën ndaj krimit, pjesë nga fjalimi Gledis Nanos, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, dhe artikulli përmbyllës, koha që bëhet të hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, Flojda Krypaçi në faqen 3. Shojmë faqen e parë të standardit. Tereza e podos me shoqërinë civile. Berisha nuk pret shtatorin, thret protest kombëtare. Më shtat korrik në Tiranë, të ngrihemi kundër regjimit. Tirana nuk mund të jetë Beogradi i vogël. Berisha me shoqërinë civile, Rama po luan me fatet e shqiptarëve, shpërfill çdo interes kombëtar. Artikullin e gjeni të plotë në faqen 3. Ballkani hapur nismë përçarse, meta të gjithë ata që bën llogarit për të ekzekutuar pluralizmin do të zhgënjehen pas 25 korrikut. Në faqen 2, Ballkani hapur gjysma gjel Vasili Trimëriçka e Ramës për të bojkotuar BE-n e pati ymir më pak se 24 orë. E premtoi me bujë Edi Ramës si dështon tenderi satelitëve në hapësirë, askush nuk bën ofertë. Aktorit e Tereza e Podos me Edi Malkaj po nuk vram. Moton popullore që më duhet mua, nuk kemi gjë në vijë. Në faqen 3, Velin Këllici po do përkujton vizitën e sekretarit Baker, 31 vite më vonë, liria funksionon vetëm për Ramën në kohë. Në faqen 4, Andi Bushati e papranueshme, Rama pyet Vučićin për të thënë po se jo Bruxellit. Në faqen 2, një ditë para samitit të Bashkimit Evropian, rrëzohet qeveria në Bullgari, çfarë pret Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në faqen 5. Open Balkan harxhi strategji ruse për të rritur ndikimin e Rusisë në Ballkan nëpërmjet Serbisë. Në faqen 4. Reforma administrative territoriale Risa Xhixho, pjesë e procesit të jenë qytetarët janë ata që vuajnë pasoja. Në shkrimi për mbyllës, samiti i Bashkimit Evropian në agendë propozimi makro për vendet e Ballkanit Perëndimor, nisma jo mashtrim për të vonuar antarësimin në faqen 8. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishim bërëtur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit dhe ne kthehemi në studio për të dëgjuar programin me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë me ju përmes numrave të kontaktit 04-2344-720 dhe 069-670-24 në këtë pjesë të parë të programit. Ora juaj edhe për këtë të ende të datës 23 qershor 2022, jemi drejt për drejt ora 7:10, ashtu si çdo ditë në fakt nga hëna në shtunë prej orës 7 deri në orën 9.
Ju mund të na ndiqni jo vetëm në televizor, por edhe në radio në 96.7 MHz, por edhe në live stream oranews.tv për të njohur aty pa diskutim me të rejat më të fundit dhe lajmet e përditësuara moment pas momentin varësisht ngjarjes ku ajo ndodhi. Ju ftoj që edhe sot jeni në shoqërinë tonë në emision deri në orën 8:55 minuta duke filluar nga ky moment. Nis kështu komunikimi me ju, por jo vetëm përmes kontaktit në studio, por edhe mesazheve në rrjetet sociale që prirë vërtet çdo ditë janë të shumta, shumica për cilëve sigurisht për probleme specifike që ndoshta juve ju shqetësojnë në përditshmëri. Dhe njerë 04-2344-720-069-670-24 dhe presim telefonatën e parë për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Okay. Po shikoj të mesazhet që shpesh insistohet për të bërë diçka e cila ndoshta kërkon pak kohë. Megjithatë ndoshta keni të drejtë sepse nuk jemi përgjigjur, por gjithsesi ju bëjmë dije që janë disa problematika që ndoshta kërkojnë pak kohë për të parë si të tilla, për të informuar nëse ekziston apo ajo që thuhet dhe më pas bëhet e mundur publikimi duke marrë edhe miratimi për katës me kolegët pa tjetër. Me gjitha të janë për çështje specifike, se ato që dihet tani më që janë probleme të evidentuar shme kolaj, pa diskutim që marrim vëmendje me njëherë. Me gjitha të rëndësishme është që askush nuk do të mbetet pa përgjigje. Telefonata, për shëndetje. Unë një pak zërin televizorit, ju lutem. Yes. Unë një zërin televizorit, ju lutem. Zonjë, më dëgjon apo jo? Ka mundur fare. Ule, zonjë, se nuk e ke ulur, e dashur, të lutem. Ule, ule zërin e televizorit, të lutem. Mos e nisim keq. Ule zërin e televizorit. O, zonjë. Zonjë, do t'a ulja, po t'presim telefonat tjetër. Zonjë. O, ka mundur. Po nuk e ke ulur, më zonjë, të lutem. Ç'është ajo, televizor apo radio, ajo që dëgjohet dy herë tani? Ule, zonjë. Po si jam. O zonjë, ule atë që ke aty, televizor apo radio, të lutem tani se po na. Zonjë. Po tani. Si po tani, po pse thua ule kurse ke ulur zonjë, se më çudite. Po kam ulur më zonjë. Flisni zonjë, flisni. Lodi. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam ajo zonja që ju mora dje. Për? Për çfarë zonjë? Për atë, po dhe më honi me në një kërë e se e kam një djali si gjithë më budala më të shmundi dhe mua dhe nuk kemi që të hanë, s'kemi ku të fusin gjena në prisën, të vatë mund të jenë në ma. E kemi bërë publike, shpresoj që dikush zonjë të ta dëgjoj. Dhe? E kemi bërë publike, them shpresoj që nga dikush të dëgjohet nevoja juaj për një frigorifer. Falemderit, e dash. Ora 7:14 minuta. Një këshilla e vetme që kam e di pse dhe e di që nuk do të dëgjohet në mas, megjithatë kuj dihet. Përpara se të formoni numrat e kontaktit për të bërë pjesë e programit në studio, uleni zonën e televizorit apo të radios, sepse krijojmë pastaj edhe probleme ku nuk dëgjojmë mirë dhe në rastin më të keq pastaj ne do të dëgjojmë që ta mbyllim, sepse nuk mund të presim gjatë me një telefonues duke thënë vetëm alo dhe vetëm kaq. 04-2344-720-069-670-24 ora 7:15 minuta, kjo është pjesa e parë e programit edhe për këtë të ende sot në rëtilë, mos duke si ku ta është mërkurën që para, po jo? Jo, e mirë, na monitorojnë edhe, dëgjojnë pas të sa ditësh. Alo, përshëndetje. Ka të shëhtë me moto, qka e kja. Alo. Alo, përshëndetje. Zonjë. Alo.
Alo, përshëndetje. Alo? Ua. Alo, mirë mëngjesi. Se duke të kalën telefonin të avolin. Jeta në më e përgjët. Alo, përshëndetje, zonjë, flistin, ju lutem. Alo? Ua. Alo, përshëndetje. O zonjë, do flisni apo jo? Ua. Përpjekja e fundit. Alo, zonjë, përshëndetje, mirë mëngjesi. E mbyllim, se kuptoj pse. Ose s'më dëgjojnë mua, ose s'ka mundësi tani të. Ta dëgjoj dhe thot alo. Mirë, 04-2344-720 në 069-670-24 janë në numrat e telefonit me silo, mu bëni pjesë, alo? Do t'i karajnë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni, zonjë. Flisni, zonjë. Me Klodin për flasë? Po, Klodi janë. Klodi je? Uh-huh. A, rosh, për ditë digjoj emisionin tanë. Shumë faleminderit. Kam një gja. Po. Kam një halë, kam djalin, ashtë invalid. Nga flisni ju, zonjë. A? Nga flisni ju. Nga Laçi, Kurbin. Uh-huh. E kam djalin, ashtë invalid. I grupit par, nuk shef, ka 6 muaj që i kam qu letrat, edhe nuk kanë të përgjigje për shërbys. A, për shërbys? Po, 20% shef. Po, bra. A, më një gjove? Të të gjova, zoj. Thjesht duhet të prisni deri në... A, mund të me ndimbojsh? Duhet të prisni deri në këthimin e përgjigje se dashmër. A? Do të prisni në kthimin e përgjigjes nga ana institucionit, nuk mund të bëjmë asgjë. Kena kthyrë atje, s'kan ardhur sot, nuk janë kthyrë sot nga Tirana. Po pra. Letrat. E, e kuptova. Pikërisht pa, duhet të prisni derisa të vi përgjigja, zonj. Faleminderit shumë për telefonatën. E kam thënë disa herë, më vjen keq që e them këtë përgjigje, por këtë na japin edhe neve kur jemi interesuar shpesh për raste të ngjashme si kjo e juaja që për shkak të ngarkesës të madhe si pas institucionit stimulon edhe vonesën në kthimin e përgjigjes për çdo dosje në kempin e pror. Megjithatë, shkojmë me telefonatën tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Glodo. Mirë se erdhe. Jurëshnet. Shëndet kesh. Jemi të invalid të pas kuqallit që nuk po marrë invaliditetin. Pse? Edhe datën 30 milekshin në ndimës ekonomike, në kalonë ndimën ekonomike edhe 30 milekshin së në kalonë fare. Sa ko, sa ditë ka kalonë? Në se dhe përgjitje. Kure meni zakonishtju? Me datë 15. 15 ka kaluar një avë? O, aqë, saj dhe. Aqë, të ditë. Të shatë të ditë. Kishtë ndodhën për para, apo jo? Jo. Ti rreth milioni nuk ka ndodhur asnjëherë, funi që po na se tani shumë të rreth, herë funi që po na bllokoi nuk e di pse. E di. Keni pyetur në bashki? Po, jo në bashki, kemi vajtë te posta, nuk na japin asnjë lloj shërimi, do vi, nuk e di se. Po pra, a keni 30 mijë lekë nga bashkia ju? Po, jo, 30 mijë lekë që vatan xherë dirama. A 30 mijë lekë me paketës, a e kuptova? Ekonomike dhe nuk na dhan 30 mijë lekë. A e kuptova, mendova se kishte përndimin ekonomike se është ndar akoma nga bashkia. Do jepet është çështje ditësh ajo i dashur. Mirë, faleminderit. Okej, faleminderit juve. Mendova se nuk ishte dhënë pagesa e bashkive sepse ndodh shpesh një gjë e tillë, paktën sipas asaj që thoni ju se mos duket sigur spekuloj me këtë. 04-2344-720 e 069-670-24 për ata që na dëgjojnë përmes radios, përsërisim numrat e kontaktit që ta kenë më të thjesht edhe lidhjen me ne përmes telefonatave në studio, por edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj mund shkruani për çdo shqetësim që keni në kushtet kur nuk doni të bëni pjesë e emisionit në studio. Alo, përshëndetje.
mirëmëngjes. Okej. Okay. Meqense ma kërkua diçka të tillë, jemi live edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, sepse janë disa persona fakt që ndjekin edhe nga aty një pjesë të programit, se nuk mund të jemi gjatë gjithë kohës, sepse kthejmë ndonjëherë edhe përgjigje live atyre që na kena shkruajnë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhroni, zonj. Në shkja Korça. Po. Si, lëvizë pak telefonin se ti ku zërit, lutem. Po. Po, tani. Dhe gjova që i këteve përgjigjen sa i zonjës, kam një nip që kur është lindur, ka qenë me mundi shumë të keqe, dhe është bërë tani 14 vjet, kalen 14 vjet, ka qenë me kem, me epilepsi. Tani, po bën, që në 7 ore, diri kështu që e kam prerë, kemi aplikuar për në e prori, dhe akoma nuk është marrë një përgjigje. E di zonj. E di pse e ktheva të përgjigje, sepse për fat keq këtë përgjigje kemi marrë edhe ne, gjithmonë që kemi shkuar. Si? Po, do ta mendoj qeveria. Po ti. Do të shtrëngej pik më shumë, çaj. Sigurisht. Do të haj, do të laj, do të ushqej. Normal. Dhe më beso ka vonesa deri në mbi një vit e disa muaj, ja? Të kthimit përgjigjes. Dhe për çfarë? Për 2 lekë. Se po, tishte, pra. Se tishte ndonjë pagesë e mirë, po thua haj se po duroj dhe pak. Sepse në fund të 100.000 lekë nuk marrit. Po bëj 100.000 lekë dhe më pak. Ai dina, të duan të hanë, situata është tepër. Megjithatë, nuk e di nëse do të ndodhë brenda këtij viti apo jo, por megjithatë është thënë nga Ministria e Shëndetësisë që për të ulur pak, po themi nga arkesën e kembit dëpror, institucionet që dikur kishin të njëjtin funksion në përrethet do të ringrihen sërish. Dhe qytetarët nga kot po them, nga Saranda apo nga Shkodra nuk kanë sepse të vinë në Tiranë për shqyrtimin e dosjes, por dosjet do shqyrtohen aty dhe më fal, kam edhe një komshi, ai është rreth 60-tave me bastum i fryrë, domethënë ai nuk ka ai 4-5 muaj më së më shumë që i ka hedhur për njeriu sot që është në atë gjendje. Klodi, si vjet në ngryset? Po nuk e di çfarë bëhet gjithsa të vi ky lajm. Me se do rroja ai njeri, ai është vetë pa nen, pa baba, pa grua. Shumë probleme, zë. Me që se më dhe rastje, është të të lejtë shumë për të dëshiruar, dhe këta shikosh. Po është gjyna më të i klotit. E di, zënë. Ne disa herë jemi përpje, kur më beso për këto, pasaj së është punë besimi, se ne kemi publikuar, janë të regjistruar ato. Po më ta, dhe shkër ka. E të herë di, janë 4 do të letë bëjnë të të dhe të shpesojt kjo të shkër. Shumë i do ishte, për jo kash, se është shumë, shumë vërtet. Faleminderit zonj, faleminderit për telefonatën. Ditë të mbarë edhe për juve. Ora 7:24 minuta, kemi telefonat tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zotri. Në ju kam telefonuar edhe një 2-3 herë të tjera, po. Për çini problem? Po. Un jam invalid këtu në Elbasanin dhe kam hapur një gjyq me gjykatën administrative të Durrësit. Ka gati 7 muaj që nuk marr dot. Dhan vendimi, po s'ma kanë dërguar kështu me shkrim. Juve më keni thënë që mund të pyesin, ka që përshtin që nga gjanë për të pyetur aty? Avokat, falinderit. 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numrat e telefonit. E mbylloj e pa qëllim, besoj shumë isa për ju që ka kuptuar. E vetëmja gjë që nuk duhet bëni në rastet të tila është që të nxitoheni. Në dalin për fundimit. Se ju se dini kemi pyetur ne apo jo. Kështu që pa pritur përgjigjen tonë, nuk mund të dilni në konstatime. Megjithatë s'ka problem, është e drejta juaj. Ne jemi live, absolutisht live, do thoshte Ertili në rastet të tilla dhe presim telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zoti Klodi. Përshëndetje nderuar. Jemi disa banorë nga lagja Partizani Elbasanit, po? Ju kemi telefonuar dhe tjetër për problemin e Projit Zaranikës. E dimi dashur, kemi bërë publike. Por nuk kemi marrë ndonjë përgjigje si duhet Projit apo nuk. Institucionet të paktën ato lokale kanë thënë që do ketë ndërhyrje, po tani të presim. Ose në qoftë kolegja në Elbasan e kemi përcjellë, dashur, është bërë kronikë televizive
e ka bërë Edisona Skënderi që kemi në Elbasan. Dhe nga kontakti që ka pasur me institucionet lokale aty, thonë që është parashikuar një ndërhyrje së shpejti, por se kur tani të shohim. Kuptoj shumë mirë, po televizionet kanë dhënë edhe fondet edhe shumë gjëra dhe asgjë nuk është bërë. Prandaj edhe ne reaguam e bëm publike, kemi folur me institucionet lokale aty dhe kjo na është thonë që është parashikuar së shpejti ndërhyrje, por se kur. Kjo ishte përgjigja pra që së shpejti është parashikuar që të ketë një ndërhyrje, por se kur do jetë kjo së shpejti, varet se si e kanë ata së shpejti. E kanë dy. Ne prapë këtu, po, besoj paradimit. Paradimit. Të falenderoj shumë. Klodi, më vjen sot dua të pyes motra mbushni mbi shtator 61 vjeç dhe ka 16 vite punë, kur e fiton, nuk ka lidhje me kur e fiton gjysmën apo kur e kemi thonë, gratë këtë vit dalin në pension 61 vjeçe e 4 muaj. Dhe për të përfituar pension, mjafton që të kemë 15 vite e lartë. Dhe pjesa maksimale është 37 vite e 4 muaj, por kjo s'do të thotë që s'mund dalin edhe me më tepër vite. Okej, telefonata e fundit për këtë pjesë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jemi një ilaqe këtu në Tiranë, në rrugën e Fantëshana. Edhe ka 7 vjetë që alë, 10 vjetë, që kemi pasu 24 orë. Tani kanë bërë një ndërhyrje për një 2 muaj gjysëm këtu. Qa kanë dodër? Kanë bërë një ndërhyrje, kanë një mbota vila këte nga Tegua, nuk e di më pega. Edhe kanë bërë një ndërhyrje, në ato dujë sielësi që të bërë një ndërhyrje, kemi të regullime. Në ka një 2-3 ditë ujti turbo. Edhe nga jo ditë, më sot në vjë ujti 2 orë mjetë, 2 orë ndarje. I pastër, apo sërish i pistë? Që si ka? Jo, tani vjeni pastër, të regullu dhe të problemi. Qështja e orarit? Bravo. Tani, unë pretendoj që Shqipëria po mundohë, ose Tirana po mundohë që t'i japi ujë 24 orë familjive. Dhe kartë koha që edhe këto që ka 24 orë du t'va heqim? Në cilën zonë edhe njëri ishit ju? Rruga Infantërshana. E, kuptova. Keni pyetur, jeni interesuar apo? Jam interesu, kam shumë këtë sjellësi. Çfar kanë thënë? Me çfarë justifikojnë këtë orarin? Më tha, nuk e kemi dorën e fare, nuk e di fare, duhet shkoj pyesish ke mbledhja e ujrave, nuk e di, ishte një pikë tjetër. E kuptova. Nuk e kam idenë. Okej, okay, përpiqemi ne atëherë të marrim ndonjë informacion. Faleminderit shumë për telefonatën. Je i madh, të ndjek shumë. Faleminderit për telefonatën. Ne shkojmë në reklamë dhe rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Kemi reklama, besoj. Në komunikimin me ju dhe flasin për ujin dhe do mos dëshmërin që ky produkt jetik, tjeti pasër dhe me cilësi në shtëpinë së cilit për jush. Dhe që ta keni këtë gjë, duhet të zgjidhni EcoSoft për shëndetin tuaj. Janë profesionistët e vërtet të ujit, të cilët kanë bërë të mundur sjelljen e kësaj pajisjeje fantastike, në fakt, e cila përmes mekanizmit me 6 filtra bën të mundur vetëm pastrimin nga çdo bakter apo material i dëmshëm që mund të ketë në kushte normale uji që vjen në rubinetat tona, por ashtu edhe mineralizonat të çka e këthen produktin akoma edhe më të shëndetshëm dhe të dobishëm për trupin ton. Abonohuni me vetëm 12.000 lek në vit. Besoj që nuk është as pak shumë konsiderueshme dhe pa përballueshme nga shumica e familjeve shqiptare në kushtet kur ju tashmë e blini ujin dhe konsum dhe shpenzoni të paktën 30.000 lek të vjetra në muaj. Nërsa me EcoSoft do të shpenzoni vetëm 350 lek të vjetra në ditë. Kështu që ku ka më mirë kur ndërthurret cilësia, siguria, përfitimet në shëndet dhe pak më shumë para në fund të muajit që mund t'ju shërbejnë për të paguar një faturë ndoshta edhe të prapambetur. Telefononi në 067 40 40 504 dhe për çdo gjë tjetër ka menduar kompania dhe ju nuk do të keni asnjë lloj problemi në vazhdim për ujin e pishëm. Faleminderit EcoSoft. Edhe Nertilit që na shoqëron her pasere me ilustrimin e tekstit tim. 04-2344-720 është numri fiks dhe celular 069-670-24 në këtë pjesë të dytë emisionit, ora 7:31 minuta në pritje telefonatave tuaja, deri në orën 8:55, ashtu si çdo ditë. Sot është ende, data 23 qershor 2022 dhe ne i themi mirëmëngjes telefonatës tjetër. Alo, përshëndetje. Do më dhe i themi mirëmëngjes dhe përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit dhe flisni, ju lutem. Që më bërë, alo.
Ule, ule, dhe bëjnë të lëzori. Ebre ule. Mimgjes. Mimgjes, zonjë. Mimgjes, ule. Ule një... Kishinja, Klodia. Mirë, mirë, mirë. Po, zonjë, flisni. A, më digjota në, jemi dy pensionistë. Në pension, para koshën. Nga flisni, zonjë. Me në takon ajo 30.000 lekësha. Po, nëse jeni pjesë e kategorie pa tjetër, po, me kë jeton ju? Me burin vetëm. Mm-hmm. E, kush nga ju e ka marrë? Se kemi marrë, asë njeri. Pse? Qa pension jeni ju? Sa vjeç është burin? Në thanë që jeni në pension para koshën. Sa vjeç është burin? Burin 62. Po juve? Kontratën e energjisë vete paguajmë gjitha. Në emër të kujtë është kontrata energjisë? Në emër të burit. Mm-hmm. Ku keni pyetur ju që ju tha nuk ju takon? Po këtu të sigurimet shoqërore s'kemi pyetur në fakt. E pra të sigurimet shoqërore do të drejtohen. Ku marrin pensionet? Mirë, s'ka lidhje. Duhet pyesin të sigurimet shoqërore, zoj, mund ta bëjmë edhe ne, por e di që do të marrin përgjigje që duhet të jetë vetë personi për të pyetur. Më kupton? Po. Kështu që atje duhet të shkonim. Pse dipse jeni vonuar kaq shumë, mund ta kishit bërë një pyetje që më përpara. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve, dashur. Kalofshi mirë. Edhe juve, edhe juve. Faleminderit. Ç'kemi Klodo? Mirë. 04-2344-720-069-670-24. Jemi live edhe në profilin tim në Instagram, Klodi Karaj. Telefonata, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Flasi me Divjaka. Aha. Po, kemi një problem shumë të madh si zonë turistike që jemi. Po, pra. Këtu. Uh-huh. Ose, nuk e sem për reklam se Divjaka dhije që si është. E virgjër, ku i thonë një lati. E kuptoj. Po, ama mushkonjat e disa finiza. Të betohem sa doja të të pyesja që ka më mushkonja aty apo jo, se unë nuk vi më në Divjak vetëm nga mushkonja. Po pra, këtë desa të thoshe që asnjëri mos vinë në Divjak. Sidomos aty ta jo ndërtesa e lartë që është një këshu e çuditshme aty. Te Kulla, 360 gradë. Te Kulla, te Laguna. Po. Aty është një tmer, domethënë, është nëse po ndesh, nëse i kthehesh seriozisht mushkonjave, betejën e ke të humbur. Të merr Klodi. Kur them të merr, po si ka mos ikë, kështu ka qenë gjithmonë aty ajo zonë. Po gjasë ja thoshi, thon spërkasin. Po i spërkasin thon. Ku ta merr? Po spërkati ishte mushkonja aty si me ujë. Mund të kashillik. Të betohem, po të merr. Po. Të merresh. Ja neve dolëm bram për një kafe, nuk ishe mundësi të dilje. Nuk ishe mundësi. Shumë edhe jashtë, me fjarë që dole jetojmë këtejem, do në të rrim edhe në shpitonë, do në të rrim jashtë, nuk ka mundësi të rrish. Si beha që është. Dhe kjo, ata fanë, e hodhën gjasme në Facebook, gjasme po përkatë, ku? Qa ka së përkatë? Kam 20.000 që ka naftë në plajë, aty e thonë, e të merë më jesë, kishin dalë dhije dhe kishin vajtë brapë në hotel. Nuk për rrimë. Normë. Po, pra, duke së përka nga Facebook. Êshtë vërtet situatë e rëndë, sepse sidomos të fëmijët mund të kaloj edhe në helmim ajo, pizkimi. Po, pra, i kemi fëmijët alergjik, i kemi fëmijët të në zora, me fjallë fëmijën dhije ndë, nuk ishë mundësi të dilje. Pra, e lëbë fëmijë nuk ka fjetë gjumë gjithë natën, sonde. Ska fajnë. Merë është, të merë. Okay. Faleminderit dashur, faleminderit shumë. Është vërtet problem shqetësues në fakt për atë zonë, e kam parë edhe vet. Ktu është shumë vite më parë dhe kam hequr dorë më të vizitoj zonën aty. Megjithatë, uroj se është një zonë fantastike, perlë, shumë e bukur. Besoj që shumë prej jush ka pasur mundësinë ta vizitoj, por këto probleme që kërkojnë një pak jo shumë përkushtim dhe investime, e shbojnë gjitha të bukuritë të natyrës. Megjithatë, shpresojmë që përpara se të jetë vend këtë reagim edhe nga ana e autoriteteve për spërkatje në terren këtë herë, jo nga rrjetet sociale. Telefonata, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhëroni, zotëri. Po, jam i bën më këtu shjak. Do të fjalë për këtë filandën italiane që punojnë gratë. Po. Ka rrugë të shjak. Mhm. Tash puna e rrugave që të ngrejë rrugët. Po. Nuk u bazoj me rrugët. Edhe si mos interesit pagueshin, plus shfridzimit të mërshëm kërtura. E keni fjallën për rogën minimale? Po, edhe këtu Michel Bosh e një si të të them dhe punëtore.
edhe vendosën që të hikin, nëse vap një firmë tjetër afër, që ishte paga më e mirë dhe hikin, vendosën që të largohen. Pa tjetër. Dhe shi, pa, dikush bërë ankes me fjellë, para dhe javës që të hikish nga puna. Kurse dikush jo, kur shkojnë marrë rogën, nuk u afusin bankë, për kundra dhe ju haki, përsta paga që erë dhe, u mbaj dhe nga 70.000 lekë të tjera, pse kini hikë. Jo, po ka dalë kjo urdën përshin maja, ku ju në qish, në fjallë asë një lekës nuk kanë, 70.000 lekës nuk ma majtëm. Ashtu, ha? Nuk e di se e ka ndru, Finlandë, italiane ka qenë, nuk e di se e ka ndru. Po, mirë, të inspektorati punës janë drejtuar zonjat, apo? Urdën? Të inspektorati punës, institucion përgjegjës, po themi për rastet tila, janë ankuar, apo jo? Jo, të shetë direkt këtu, ma në telefonu. Ja, kuptova. Së ta bje, se jemi edhe në punë, drejtë në rrëtë. S'keri faj. Mirë, dashur, faleminderit për telefonatën, për gjithsesi një reagim të konkret duhet të vi pa diskutim nëse informohet edhe nga inspektorati punës që është institucioni kompetent për këtë. Kemi telefonat tjetër në linjë, alo, për shëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Klodi Karaj? Po, Klodi jam. Shukoj, jam balë për balë. Kam një problem. Nuk e di se që mund të më sugjerosh. Ta dëgjojmë. Kam bërë aplikimin e objektit shtëpisë shumë vite përpara. Shumë vite përpara. Më vjen gjithmonë përgjigja që më e zyrtare, shumë me post, edhe me i Albania. Dosja është në studim. Në shqyrtim. Dosja është në studim. Koha e të. Kur keni aplikuar ju? Aplikimin e fundit e bërë me Albania. Kur? Fundit. Kur? Në 31 vjetor. Ose në shkurt vjetor e bërë aplikimin. Në fund të shkurtit me erdhën në ata të... Të shkurtit të këti viti? Të shkurtit të këti viti. Erdhën inspektor e matën edhe... Azja. Azja, pres, vete, kam vajtur bilen e aeroportit. Në kadastra, po s'y do, s'mlejnë ata. Ne. E të flasë gojarisht, pak, ose të marrë një përgjigje. Po aplikimin e parë, kur e keni bërë? O, shumë kohë, për para. Që më 2005, në kohë janë hapur, sepse... 2006. Platere, sepse unë jam me zafi registruare me letra, me këshu, që formalitet e kam, i kam me që më 90-ën. Ku ndodhet banesa? Në Shkozë, rruga Ali Shefqeti. Edhe, për më falë, kjo është një sugjerim që unë e pjusë kom shinte dhe u ka dalë. Ska lidi, edhe njërë, i dashur. Edhe për ju dhe për gjithë të tjërë, procesi i legalizimit dhe ipotekimit nuk është kolektiv. Jo kolektiv, mua më vjen keqë, që më falë shpre. Edhe njërë. Seria ku vjen, që më... I dashur, më të këpër. A e së sudim. O ti ke të drejtë se je... E ke me rakus për të dalë ajo, po them gjë tjetër. Fakti që legalizohet apo certifikohet një banes në gjitur me ju, nuk është të mos doshmërisht e thonë që të bëhet edhe një tjetër aty. Sepse aty mund të kaloj një projekt, po themi, ha? Faleminderit, unë jam dhe, gjitur mu për mu. Di, po nuk ka lidhje, dashur, edhe centimetri ndanë atë gjëmë. Pra nuk është kolektiv procesi, është specifik për çdo person. Në emërt kujt është bërë aplikimi, ndëruar? Në emërin tim, personal, Mazlëm Shallo. Kush? Mazlëm Shallo. Shallo. Okej. Okay. Mirë, faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbarë edhe për juve. Të pyesim ne, edhe pse ju e keni marrë përgjigje që është në shqyrtim megjithatë po pyesim edhe ne. 04-2344 720 069-670-24 numër dhe kontaktit. Alo, përshëndetje. Plan artistik i gjysmë fytyrës. Urdhroni. Ulni pak zërin e televizorit, zotri. Po. Flisni. Po. Të përshëndesim. Faleminderit. Ule zërin e televizorit, pra të lutem. E ula. Okej. Okay. E ula. E sigur që ula? Po. Po. Për ne pensionistët, kemi në 30.000 për të marrë, apo nuk kemi? Kur? Ne pensionistët, tani në fund të muajt të mbaron 30.000. E pra, unë prita... Tani do aplikohet prap 30.000. Unë prita që të mere një vendim ditë në djeshme, sepse ishte mbledhja e qeveris, por nuk është se u tha gjë, me gjitha të në ditët... Në ditët në vazhdim do të informoheni dhe në këtë drejtim. Okej? Okay? Faleminderit për telefonatën. Deri tani s'ka asgjë, po të lutem zëri televizorit. Uleni sepse na pengon, edhe ju edhe ne.
Ora 7:42 minuta, jemi drejt mbylljes edhe të pjesës së dytë të emisionit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Uroj për emisionin. Shumë faleminderit. Flasim nga Mallakastra. Urdroni Mallakastra. Po, Mallakastra. S'kam qenë asnjëherë Mallakastër. Zonë më e mira. Ashtu ë? Çfarë ka interesante Mallakastra? Çdo gjë është shumë e pastër, klima, njerëzit, papunësia, çmimet e larta, të gjitha majçik. Edhe çmimet e larta janë interesante. Shumë interesante janë, se nuk e përballoj dot plot. Po, zonj. A mund të bëja një pyetje për atë sigurisht. Të njëtën? E, sa po e thasha të përgjigje të gjithë? Jo, sa të nënës, sa të babajt, Flodisef, në dyqen të kemajnë të gjithë ushqime, mille... Sa të nënës, sa të njërë, kësë është e shpreje, jo, sa të nënës, sa të babajt. Po, e si shpreje. E, kuptova. Dhe tashi, kur vemi atje, neve vemi për të tajrë si plejtje dhe të rinjtje dhe shu, edhe... Nuk i lejohet ati që të kaloj një 3 vjeqe për gjithë. Sa mirë do ishte, si ka ardhur puna dhe ne do kërkojmë. Sa mirë do ishte, Flodi. Po pse, ju nuk e keni marrë, besoj, që po flisni kështu. Kemi marrë asnjë gjë, vemi atje, më thonë mua të ke makina. Ka shtëpi pa makina? Po s'ka lidhje, kjo është për ndihmën ekonomike, s'ka lidhje me këtë. Çfarë? Po ndaj të them una, nuk e di se ton çfarë ato, po një 3 vjet të bëj ataja. Çfarë moshe keni ju, zonj? 60. Ma po si jeni në pension? E di që nuk jam në pension, mund t'na i kaloj dhe neve them. A, kuptova. Mendova se ishin në pension dhe nuk e kishit përfituar. Jo, jo, jam interesuar pa kosh për pensionin vitet e punës dhe nuk figurojnë afare, si që kemi diskutuar dhe e të tjera. Po, pra, po. Se... Dhe tani e kam bërë mbyllje në post. Po kërkuat ju pasaj në sindami, mo. Për vetë. Me t'la fare. Së bët t'la fare. Ska insulina për njerëzit, thot me diabet. Rogeni. Okej, okay, ta shohim, nuk e di, është e parë që e dëgjoj së fundmi ose. Ndoshta ka pasur probleme edhe më. Po ku nuk ka insulina, nuk kanë farmaci. Okej. Okay. Kemi telefonat tjetër? Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Nuk flete, mbyllim dhe presim për pak në dy numra që i keni të afishuar në djathtë ekraneve tuaja. Dhe në Instagram jemi live në profilin tim. Klodi Karaj në ndishtë dhe shkruan një aty. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, Klodi jemi. Mirëmëngjes e dashur, Klodi jam. Klodi ka marrë dhe njërë tjetër, na e seka jam. Po. Ajo zonja që kishte mamani valite për një karotë. Më shumë po e bëj për të dëgjuar publiku që të sensibilizoj të ndimoj, të në ndimoj, se më përpara mori dhe një zonjë tjetër me edhe shumë keq. Ishte në çadër dhe unë më mora për sëri dhe ju thashë, para asaj nuk e dua. Po më shumë... Nuk e di nëse jemi reguluar me zonjën apo jo, ju më keni lënë numër telefonin duket apo jo, zonjë? Po, po, kemi lënë, po, para asaj nuk e dua, unë jo të gjeni njëra asaj... Më duket se kemi reguluar, më duket. Zonjë, nuk e di. Po, apo jo. Kështu që besoj që edhe për juve dojtë një dhe gjë. Faleminderit, shumë faleminderit. Asgjë, të lutem me dashur. Faleminderit. Mirë dëgjofshim. Më vjen mirë që në këtë drejtim njerëzit janë, po them në këtë drejtim me që se ka qenë më në mas nevoja e personave, por për fat të mirë në gjithmonë që njerëzit kanë kërkuar një mbështetje apo një ndihmë përmes programit Ora Juaj, kanë gjetur solidaritet nga ana e publikut. Gjërat vogla, jo dhe ashtë në fakt, por gjithsesi të vlefshme për nevojat që ata kanë. Kemi e dy raste të tjera, por duhet parë specifikisht mënyra se si do t'i publikojmë. Gjithsesi këtu jemi. Telefonata, mirëmëngjes? Jo, mora vetë me ju, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje? Jo, përshëndetje. Si tha? Mirë pafshim shneti. Okej, okay. U duksi i vogël nga zëri. Nuk lejohet në 18 vjeç që të bëjmë pjesë e bisedave në studio. Ora 7:47 minuta, sa po shkoj. Mbi deri në 120. Alo, përshëndetje. A,
Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjes. Kështë takoj... Si? Këtë Klodin. Klodi jam. Klodi je. Po. Mi mëgjesi, Klodi. Përshëndetje. Ku... 4-5 muja mamë ka... Po? Ajo, për një objekt. To, kam bo kërkesën hipoteka, janë bo matjet, dhe kam shuhu mbi 10-15 herë, po? Në nej, herë më kanë thënë, janë gati, shko të Albania, kam shku të Albania, i ke gati për javë. Si keni aplikuar ju me noter, për mesadisës dikur, apo si? Alo, a është dërguar. A më doli dhe një më mbijemër karaj nga Orikumi i bukur, thot ju përshëndesim. Kështu që një tjetër origjine imja nga Orikumi. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, nderuar. Me Klodin flas. Po, Klodi jam. Kishim një problem, kam fol dhe po thua se para një viti. Për? Jemi banor fshatit Virua në Gjirokastër. Kemi 28 vjetë që banojmë atje, nuk kemi linjë një sjellësi. Po si abonjë ku konsumë? Si... Kanë hapur puse njerëzit, po aju i ke prasish normal, në tokë atitë në ujë në toksore dhe basë ma ndonë tas një ditë se zë mishqë. Normal, dhe si abonjë në tokë kemi kërkuar, në thonë... Nuk ka ardhur fondi, vam një jetë dhe të prefekti kemi folë dhe të bashkia. Erë thonë që jini të pa legalizuar, po unë, jo unë, po shumica i kanë me dokumenta, si me zira. Si thonë, jini të pa legalizuar? Po. Po mi, jini... mos ja u marrin lekët e dritave atëherë, nëse mendojnë kështu. Janë justifikime, se shumica i kemi me dokumenta me gjitha. Po doni të bje gazetarin të avë dhe në dispozicionë. Të gjitha dokumentat, plus asaj... Një mos është nevoja, shikon, nuk ka lidhje. Në rrotullimi që këthe, për në telagja jonë që në ato kora ka qënë, që këthe në i fisarmonika që mirë punëtorët, ka qënë po, pra, i regullë. E më nuk është nevoja. Po, uji që vjen nga mëma vit pas vitin, e ka gryer edhe nuk kalon do në të bëqë rrotullimin me makinë. Fëmijë dalë për në shkollë, gati të bjen në kanal. Janë këto dy gjyra që do me thënë, kjo asfalti një herë kryesori atje që së zhvëtë... Sa larg nga Gjirokastra është fshati juaj? 3 kilometra, ka ardhë... Okay. Po flas me gazetarin që kemi në Gjirokastrin të ruar, okay? Po, 100 metra më tutje, ma ta në Likenit ka ardhur pedonalia, kurse këtu s'kanë për asë edhe një investim. E kuptova. Okay, do flas me gazetarin që kemi në Gjirokastr për të bërë një... Po, falenderit. ...material televiziv për fshatin tuaj, Virua. 04-2344-720-069-670-24, jemi në fund të pjesës dytë të programit. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, nderuar. Lodi. Po. Qa është bërë për të pensionat e italisërë, është bërë një letër në vekemenit? Ndrejta një jo, do më thonë është miratuar në parim dhe pjesa ndoshta më rëndësishme, e kësaj, por diskutimet sërish në parlamentin e Italisë janë të pak të informacionin që kam unë, pra s'ka gjë konkrete në zbatim. Me gjitha të them që brenda këti viti do ketë diçka konkrete për Rosh, këtë gjë. Falimderit edhe juve, shumë rësishme fakt, disa ere kemi thonë, sidomos me dy vende, sepse mes shteteve, disa shteteve të ndryshme është bërë, ose është firmosur, apo arritur marveshja për njohjen e pensioneve, me gjithatë është bërë në disa vende ku numri shqiptarëve është i pakt, por sigurisht edhe atje ku është arritur marveshje është mjaftë rëndësishme, por ajo që vlen theksohet ka të bëjë me faktin që marveshje do të ishte më impakt nëse do të bëhim mes Greqisë dhe Italisë, me Italinë është fare pranë fazës së fundit, dhe besoj që brenda këtij viti do ketë diçka konkrete. Alo, përshëndetje, telefonata, mirëmëngjes. Alo? Përshëndetje? Përshëndetje, zoti Klodin. Përdroni. Unë jam një banori Bushatit, Shkodrës, bashkia Valdes. Po? Po, zotri? Kam le një objekt, dy tre që kam përqes legalizimit. Uh-huh. E kam marrë vendimin e legalizimit, kam bërë pagesën të Adisa me gjithë grunë për pronësin e objektit. Po? Kam bërë dhe pagesën e trullit, kam bërë pagesën e kateve,
i ka plotësu gjithë anën formale. Të shikon pres certifikatën, certifikatën të disa muaj, ka 7-8 muaj, mas ma tepër. Si e keni bërë aplikimin ju? Por na? Si keni aplikuar, them vetë, me noterë, përmes Adisës, si? Jo, kam aplikuar në përmjet Adisës, se atje është bërë pagesa, me gjithë grupë, kam shku, kam pagu. Kur keni aplikuar, kur keni bërë aplikimin? Kam, ka mund të ketë 7-8 muaj që kam aplikuar. Ke shkuar gjithë saj periudhe për të pyetur? Jo, nuk kam pyet, vetëm të i Elbania nuk në këtën përgjigje. Kena bile djali më të shumë, ja ka njësë. Ja ka njësë edhe ministrisë, gjithë dhe këtën nuk është nuk këtën përgjigje. Mm-hmm. Pra nuk është se jeni interesuar në kadastrë për këtë? Jo, nuk jena interesuar më se nuk pretë kush pretë të kadastrë më. Ska më... Keni tentuar ju? Te Adisa kam shuat, je, është shuat atë që institucion, nuk ka. Si te Adisa, si ju kanë thënë kush është shuar si institucion? Po, si te Adisa me institucioni Adisa, që ku janë bërë pagesa që kanë bërë për prëndësin me gjithë grun, nuk është të shme që i Elbalis duhet i shkru, i kënë me shkru i Elbalis nuk të përgjitë. Kur i ke shkruar, sa ko ka kaluar? Po, kamar, ka, një dy hera, të rinë. Në emër të kutë është bërë aplikimi? Alo? Ok, është larguar. Gjithsesi na shkruaj në këto rrjete sociale nëse nuk e kapni dot linjën edhe një herë. Ndërkohë ne presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Po, Klodi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nuk e di çfarë bën për ato familjet në Borizane për këtë mëtin që njoftova, nuk e di a keni informacion. Patjetër, informacioni i përgjithshëm që na jepet gjithmonë që procesi do të mbyllet për gjithë, por ju e keni për atë që u kërkojnë para? Janë disa familje që kërkojnë brenda, e di, 5 milion lek. Nga 5 milion lek për inxhinierin teknik. Brenda javës ose të hënën do ju kontaktoj një gazetar. Shumë faleminderit. Mendoj, okay. E di rastin dhe më është thënë pikërisht ose brenda kësaj jave apo maksimum ditën e hënë do të ketë një reagim edhe nga ana jon për pyetur nëse qëndron kështu si thonë ju apo jo. Ndërkohë presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Një ishur sharakja unë Klodi. Po. Pas një kalvari shumë të gjatë, i gjeta disa vitet munguara, rreth 5 vite, 2 vitet vjetësisë shërbimit si ushtarak aktiv, dhe 3 vitet pagesës kalimtare, 92-95. Bukur. Dhe? Mirë po, vështirësia që ndronë dhe këtu, sepse ato kanë qenë në tjetër vënd, në tjetër institucion, në Ministrinë e Mbrojtjes, ndërsa dosja aktualisht që ndronë dhe në Shqip, sa dhe kam, nga aty kam dalë së fundin në pension. U rakorduat mos e zgjas atë, u rakorduat dhe ajo zonja e Shqipët e plotësoj, bëri një riplotësim të formularit 31 dhe e qoj në sigurinë shoqërore. Po? Për riogaritje të pensionit. Njëkohësisht unë bëra kërkesë nëpërmjet e Albanias në sigurinë shoqërore, mirë po për çudi pas dje, që kërkesa është refuzuar. A ka mund të ndihmosh me... Në të shkuptim, pse është refuzuar? Pse është refuzuar? Si është refuzuar? Çfarë thot kërkesa specifike? Nuk e di, vetëm ka që kërkesa është refuzuar. Ç'të më thonë? Si, kërkesa është refuzuar, se ne tash jemi në një moshë që nuk ashtu, edhe për goca. Goca aplikoi dhe goca e pa atje dhe në mor dijen telefon që o baza kërkesa jote është refuzuar. Si e bëri aplikimin përmes Albania? Në vetëm në Albania kam bërë aplikimin. Njëkohësisht përpara kësaj në muajin prill, në datë 2 prill kam bërë dhe aplikimin për kompensimin e dritave, se ne jemi vetëm dy pleq, në dy të moshuar, në skemi bashkëtues tjetër. E kuptova, në emër të kujt është bërë aplikimin e parë që ju thanë refuzohet? Në emrin tim, Idris Hoxha. Idris Hoxha, me Z apo me S Idris? Me S. Idris, babaj? Emin. Emin? Po. Hoxha. Idris, Emin, Hoxha. Po, mirë. Faleminderit nderuar për telefonatën, ora është 7:56 minuta, presim telefonatën fundit shpejt, për para reklamave, e 57, sa po të shkoj. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje, Klodi, më mëgjes. Përshëndetje. Uleni zërin e televizorit, zonjë, ju lutem. Pa tjetër. Faleminderit. Uleni zërin e televizorit. Po, dëgjo, mund të të bëj një pyetje, nuk e di se sa mund të më sqarosh. Kam patur gocën në një praktikë shkollore,
Edhe detyrimet arsimore në fillim i thanë paguajnë, pastaj thanë nuk paguajnë. Faktikisht praktika nuk paguhet. Praktikantët paguajnë siguracionet, e kupton, ja paguajnë ajo Ministria e Arsimit. Mirpo që aplikacioni që ka kjo, janë të bërë derdhjet e këtyre sigur nga 200 familjek, 290, 220, po nuk ma do mendje që këto para janë gjitha siguracione për shëndetin. Tashi un ku mund ta verifikoj që kjo është paguar? Do ta e verifikon vajza përmes iAlbania në llogarinë e saj. Po, ajo e ka në te iAlbania, okay. Vajza i ka të derdhura këto. Po jo, pra aty është shumë, jo. Nuk ka llogari bankare, më kupton? Po s'ka, nuk ka lidhje. Ajo reflektohet te sigurimi shoqërore pavarësisht se nuk ka llogari bankare, kështu që është në rregull. Aha, po okay, mund të paguar kjo me gjithë të shumë që janë derdhur? Po e ke te iAlbania zonj, kështu që shkojmë në reklama, shkoj rastësisht te 58, do të shkoni një minutë me vones, kështu që kujdes për pjesën e tretë. 04-2344 720-069-670-24, ora 7:59 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit, dhe ne presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Urdhroni, mirëmëngjes. Kam dhe një pyetje, Klodi. Urdhroni. Unë jam trajtuar tani me 6 muaj raport për se jam pacient dializë, kam marrë një telefon për një probleme tjetër, po kjo problem është tjetër. Po. Dhe tani e këta më thonë që do të marr mbas të mbaroj 6 muaj do të marr një vërtetim të ndërmarrje ku kam punuar, që jam trajtuar 6 muaj me raport. Po merreni. Dhe do t'ia dorëzoj sigurimin shoqërore se unë kam pasaportizimin në Kosovë. Po, bukur. Dhe? Edhe tani kam një pyetje që basi se meri dhe përgjigja nga kempi e pror, më shkoj në bashkinë e Kuçovës, e mora, dhe më kam kërkuar tani këto dokumentat ata. Do të di që vonon, basi këtyre vonon shumë këto kempet? Pasi aplikon, thua? Unë nuk kam aplikuar akoma, po pra, kam një muaj raport. E di, pra pyetja është që pasi ti aplikon dhe dosja shkon në kempin e pror, vonon. Pari, unë duhet të të mërzis, po vonon pak me thënë të drejtën, por ka rase kur edhe nuk vonon. Kështu që ditë të ta the me saktësi këtë gjë. Një përgjigje nga kempi e pror, në bashkinë e Kuçovës nuk ka shkuar. Si? A një përgjigje që do trajtojmë me kempë nga sigurime shoqërore, ka shkuar në bashkinë e Kuçovës. E këtore, mora, edhe njërë, i dashur. Pyetja ishte edhe pasi të mbaroj gjithë kjo gjëja, sa vonon për në kempin e pror, apo jo? Po. Po pra, atëherë po them që mund edhe të dalë shpesh si përgjigje, por mund edhe të vonoj. Nuk di të ta them me siguri këtë gjë. Do doja shumë ta thoja me siguri, por ç'të them, atje funksionon shumë ndryshe. Faleminderit edhe juve për telefonatën. Ora është 8:01 minutë. Kjo është pjesa e tretë e programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Plisni, lutem. Alo, mëmëgjes. Ule pak zërin televizorit ose largohet, lutem se ka shumë ndërhyrje. Po, mëmëgjes. Mëmëgjes. Kom një problem që në 2011 në kom aplikuar për certifikat pronësie dhe më thonë ka një bivendosje. Po. Edhe asë nuk më kanë hapru, e 20 kërkese këmë do, asë bënë 2022-2011. Uhum. Ata thot do të qojmë dhe marrë të vendim shqipë ministrave, do të qojmë për kompensim ati që kaj pjesë toks, i pjesë në trollin të. Edhe ajo, bërë masim në kom bërë hipotekin. Si mbasi e ke bërë? Si mund t'ja pjesë zhjive. Si mbasi e ke bërë, se kuptohë. Pra ti ke marrë certifikat të prosit, ta një dirë me mbivendosi. Jo, s'ko marrë certifikat të prosit, po sa më the pra? Si? Karteli hipotekore. Çdo më thon këtu karteli hipotekore. Okej. Okay. Por nëse pa u bër veprimi që u kanë thënë s'mund të paisim me certifikatë. Po veprimi pse vonon, çfarë thon? 11 vjet. 11 vjet. Po. Në emër të kujt është? Në emër të babait. Si ka emri? Nikol Peter Gjoka. Ku ndodhet prona, zotri? Prona ndodhet ke ke rruga Serikova, zotri. Ashtu në Tiranë. Tiranë. A e kuptova. Ku keni shkuar për e të fundit në kadastrë, çfarë ju kanë thënë? Jo, ja, do presim bëllë vendim qështë ministrave, po presim, ne kemi qua. E, këtë të va. Okej, të pjesim dhe ne, faleminderit për telefonatën. Mirë, dhe shkojmë me tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Ka shumë mesajë sot, kështu që kërkoj e ndjesë edhe për përdorimin her pasere të telefonit. Alo, mirë mëgjes. Alo. Po, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotëri, mirë sa erdhët. Kena
Kena fol bashk javën që shkoj, më jepni numrin e telefonit, ju a dham. Kërkoj emrin e nuses, ju a dham. Për çfarë? Mos u nxitoj, dashur, të lutem. Për çfarë? Jo, nuk nxitoj. Okej. Okay. Mali kujto problemin. Për çfarë? Se ndoshta kam thyer për gjë. Problemi është që ke kthimi pronave. Po? Kemi aplikuar dhe nuk po na vjen për. E kujt viti është dosja? Dosja është 93-shit, kanë 28 vjet. Një kisë më ka hy, edhe kisët e tjera nuk po më fusin. E kuptova. Rasti konkret ka të bëjë me çështjen e fondeve, të cilat parashikojnë që gjatë muajit shtator dhe në vijim të fillojnë me këstet e tjera. Përgjigja që e kam lexuar para 3 apo 4 ditësh. Për këtë gjë. Prandaj them që mos u nxitoni sepse ndodh që nuk ju kontaktojmë dhe themi përgjigjen publik me idenë që na dëgjoni her pas here. Dhe prandaj, kështu që të presim shtatorin për lëvrimin e fondeve të tjera për sa i përket kësteve. Okej, okay, dashur? Dhe në kontakt jemi të vazhdueshëm. Shumë faleminderit. Asgjë. Kaloshin një ditë bukur. Të lutem, faleminderit dhe juve për telefonatën dhe presim tjetrën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhroni zonjë. Jumë. Mirë shumë. Isha të pjesë për diçka. Po. Ato punojnë se të janë kemini bashkia. Kush? Punojnë se të punojnë më minin bashkia. Pa tjetër që janë aty. Se të desha me pyt për ato 33.000 lekshin. Ku ta qoj unë, apo të ja pëndor të atër. Kartën e identitetit. Pa tje. Quhet ajo të ja pëndor të atër. Që të më thënë quhet? Po pa tje. Në kam avër. Atere, për djes, për qëfar doni të aplikoni jo? Kartën e identitetit për ndim, për kemë. Keni shkuar dhe njësia bashkjake? Po, atje duhet shkoja. Po, shkoni atje, pa tjetër. Mirë të bosh, të arrosh. Okej, okay, falim deri dhe juve. Në pritje telefonatës tjetër, apo kemi në linjë. Alo, për shëndetje. Mirëmëngjes. Ka emocione. Ska gjë ikin rrugës. Alo, për shëndetje, flisni, ju lutem. Mirëmëngjes, ule pak zërin e televizorit, gzim, se t'kan humbur reflekset. Klodi, kam një problem të një miku tim. A i tani edhe një vit del pensionet një valitet. Po. Ka fyrë këmën. Ajajaj. Edhe në të operu. Më dhjojë më mëndje që do të temë. Me shumë më mëndje. A i me një korik i marë, me 50 korik i marë një vit. Se këta dali vit për vit. Po e di. Ma që si vidi a i ka dhejt me dalë për pension. A u bet gjë nga kjo mund? Si a u bet gjë, në të shkuptim? Po u bashkë për invaliditet, u bashkë për pension. Si e më do në regullat të njështë, a i është që operu nga këma. Atere, edhe një. E kuptova, tani në korrik të këti viti i mbaron, do më thonë pëthua, për invaliditet. Po në pension kur delë? Vidin tjetër. Po pra, po leta bëj sërish aplikimin deri vitin tjetër, se si prish asnjë lloj pune. Pra leta bëj rinovimin. Atëherë kur i bën një dozë me lëviz. Po s'ka problem se i bën online ato, gzim. Nuk është nevoja për të shkuar. Atëherë, me kë jeton personi ky shoku jot? Personi me familjar. Ah, bravo. Një nga familjarët besoj që e di këtë, është i Elbenia që u vjen në ndihmë personave, pra që nga muaji maj janë hequr më shërbimet, nuk do shkojnë njerëzit fizikisht në institucione për të aplikuar për një dokument apo për një Jo, çoni mos anatroj problemin. Ai ka vit del në invaliditet. Edhe duhet një eko, edhe një elektrokardiogram. Se ndryshe nuk e merr invaliditetin. Pa të do t'i bëj në çdo rast. Po pra, po sepse nëse nuk i bën këto, atëherë i digjet një vit invaliditeti. Po për më si jam bikohet. Atër... Se ka shku jetit e ti një valiteti ka për bëj ekon, bëj në të të gravit. Atere, pasi të bëj ekon dhe këtë gjën tjetër, aplikohet online nga Elbenia, po këto të dyja duhet i bëj. Nuk e bëj në dopë, për së si operu. Po nuk ka mundësi për ta transportuar me makina, nuk e di me ambulancë. Jo, ka me ti qesh jam du për luj, se e ka për keq. Se ti dhe jo e le popër e dhe doktorët, Okej, okay, duhet është rast specifik, duhet të pyes dhe nesër të kthej përgjigjen në emision.
Dakor? Po pensionin apo jo? Po jo, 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 s'ka lidhje me pensionin ajo, gzim. Pensioni është gjë tjetër vitin që vjen. Po mirë, ma, ajo, mërë, apo jo? Jo, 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 absolutisht jo, s'ka lidhje me këto. Për kundrazi. Se, mund t'am lidhje për që u shtator. Po, po, kur të doj, po, pa tjetër, nuk e umbet pensionin, jo, është gjë tjetër pensioni. Jo, jo, mund t'am lidhje për shtator, po, po i mërite. Po, mund t'aplikoj, pa tjetër. Deri momenti kur del në pension, pastaj në varsi të situatës që është, mund të vazhdoj ose jo. Jo, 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 nuk, mund t'aplikoj kur, mund t'aplikoj kur të doj dhe kjo nuk ka lidhje me pensionin. Do të thotë do të rivalizeli në shtator. Po, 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 po. Atë mund të dalë në shtator. Po, mund t'aplikoj, pa tjetër. Po, sigurisht, mund t'aplikoj atëherë dhe s'ka si lloj ndikimi në pension. Pastaj merr pensionin e pleqërisë kur bën 65 vjeç. Faleminderit. Azi, ju lutem. Faleminderit. Okej, këtu e kemi Nertilin. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. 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 Zoti si e mirë. Urdhroni. Je shumë i mirë. Po. Ndjek ditë për ditë, jam nga Pogradeci. Jemi një çift pleq këtu në 1 maj. Po. Edhe kemi një problem, rëbër, jemi këtu në kati 7, unë jam kati 2. Kemi po? Një problem të përpara në 150 metro, e kam me kapitë vjetra, ju për është mund me të palateve. 150 metra shumë, qëfar dikimi ka dhe ju? E kam me kapitë vjetra, ju. Qëfar ka bërë, ai? Po prapë, kush problemi, qëfar ka bërë, them? E kam e më rrëthuar me tel, këtu jemi me telave. Po si e ka rrëthuar me tel? E ka rrëthuar me tela të qikë që ka, 150 metrë sa janë këtu, e kemi mund në oborë pare. Në vishtemi në tekt. Edhe njërë, a i ka rrëthuar pronën e vetë apo dhe tuajën? Po, po, pronën e tia dhe me tapit vjetër. Po mirë, që shpun ka, leta rrëthoj pronën e vetë? Po ne jemi mund gjenë batë mërbish. Po të shfar ju pëngon juve pra? Jo gjarëpë, jo... E di ku e kemi? Po dalim, talat dhe gjuna, në mund e një majtë. Tani nuk dalim do të rrim në një stolë, kjo. Nuk e kuptoj tani, si është e rrethuar zonja? A mund të na çoni ndonjë foto se kam... Pa, unë... Ku jetoni ju, ku jetoni? Po gradit, në 1 maj jemi këtu. Po të 1 maj, dhe pra ju jeni në palat aty? Po në palat, jemi në katë dytë. Po, në palat, ka dalim në shpallët, 100 metrë, para palatit e së rrethuar 100 metrë me tejla. Pra, nga shkallët e palatit dhe 100 metrë aty ti është e rrethuar? Po. Për shkallët të palatit, 1 metrë e kemi palatin. Edhe është kjo e rrethuar me... Kemi quar edhe me fiqë, që të kanë të përgjigje. Ta erdhë së fshatë, prapë nuk ashtu bashkia këto që të na... Ndimojnë pak dhe ta eqin këtë gardë. Po kush e ka vendosur atë gardin që e thoni ju? Po këmër bërë kërë që e ka me tapitë vitër. Është një zotëni. Pra e ka pronën e vetë? Po. Po bine se ka pronën e vetë e që s'keshe ka ta rrethoj? Po mirë më mirë për në pengon këtu, se është turp një që është një maj turp për para këtu palateve të mirë të bukur, të dalim me si plejt të rinë një stolë për tonë, kjo. Bashkia mund të paguaja, të këtë i beja, 100 metrë për palateve këtu. Okej, po i shkruaj një personi që kemi atje në... Ja, po i shkruaj tani. Mirë zonjë, faleminderit shumë edhe juve, në shkruaj me telefonatën tjetër. O, zotë, edhe unë të dua shumë. Faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, zoti Kloti. Po. Alo, ule pak zolin e televizorit, lutem. Po. Alo. Unë fola para pak minuta, fola me ju. Po. Edhe nuk mortë emnin, se u fikte... Ra linja, po, pra, ma thuaj. Po, Rushdit Çelëtia, kam emnin. Rushdit Çelëtia. Po, nga Shkodra, nga Vavidejës. Bashkia Vavidejës. Okej, falimderi dhe njërë. Në pritje telefonatëve të tjera në 04-2344-720-069-670-24, alo, përshëndetje. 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 Zoti Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Nga Elbasani marë. Dua të ditë në 3 vjetën, morëm 3 mujë do vazhdojë. Ende jo. Pra ende jo nuk është marrë vendim. Si? Po thoshin që e dhanë lajme dje, po si jemi të sigur. Jo, nuk është marrë vendim, ja ko ma zonjë. Falemderi shumë.
Faleminderit edhe juve. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Duke filluar, duke marrë kafe nga një më përpara për këto mushkonja që janë këthe. Si? Ku di shërben? Zani to nuk i shërben. Si, ku di shërben? Ku di shërben? Zani tjetër, të lutem. Po, s'do më të kjo pyetje, ku di shërben? I shërben peshive. Po. Ja të lutem. Baroj, baroj. Flitet për konvesim për natën. Që do të pari? Dej domate, se aji nuk punon të toka. Dej domate të atrektorit në tjera, apo të bëjnë me pushime në himar për natën. E sta një atyt, të bej plane, të zhduki mushkonjë, se të stresin e ka dhe bagtia. Edhe Dima e ka stresin. Të edhe ajo me frime. Edhe bagtia nuk ka mirë nga një gjithë që mushkonjë tje shkurë. As një zhimi nuk ka mirë. As polisë e duk bimë. Tule të investoj. E para, e dyta. Kështë e një problem tjetër. Ka 30 vjetë një nuk ka shkollë nate, nuk ka shkollë minjere, të janë vetë në fta. Ta flasin në rëngëllin neve Jugoslavi, që Jugoslavi e shtetin nga ju. Kërin 6.000 studenta me vjeta, të orientuar, pa. Me bursa, në naftë, ku kje? Nafta po shurizot me teknologjin e vjetë, se unë kam tjenë vetë. Ja kam dhe kërë ministrë dhe unë do të atërë edhe më tërë zërë, më dëgjonë. Të dëgjë shumë. Dhe të atërë, për të mirë nga dhe ultim kam folë gjithmonë. Po normalit, se si të duke. Po jo, mos ta zhjë hëth, ashtë që po duhet mua se shë bëti, dashur. Ja të temi një fakt, të kërë që marim pushtetin, kur kërë firmosur e talur atje, kur kërë që ligje talur e që ta marim me të greku. Ja, si kërkon të ta marim, si bërë gaf. Për një gaf të vogël nuk e drejt me të konkurosh, jo të marim si pushtetin me. Kjo e Shqipëria. Që do jetoj me, ishe një shkollë nafte atëre, ishe një suljotin, jo të imësone për një konde në gjatë, qatë një konde, ata ishin, i kishe ardhur, nga shkollë e mesin që shkollë në susja lek për të marë provimin o për të bërë kurse. 30 vjetë pas të, ka konkurën të Jugoslavit? Jisë duhet falim derit jabin nga sa të buke, që ati kërë në rritole, që unë jam gjysh. Falim derit i dashër, që ofshin deruar shtër gjysh u lojnë që të bosh, më tepër akoma, se se disi mund të quet, pa nuk është kjo ideja e emisioni këtu, se kalujem nga një deg në degën tjetër dhe nuk marim frutet e asë njërës. Okej, okay. Telefonat e tjetër më mëgjesi. Alo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Njërës dhja të qudit që më vërtet. Mirë, presim telefonat tjetër në 04-2344-720-06-79-670-24, sepse do njërë druhen që ti thonë gjëra si kundër janë, ose edhe në rastet kërë thonë duan që të ngelen anonim për një problem që u shqetëson prej vitesh dhe që nuk dije se sa do të zgjasë. Kështu që unë ju them dhe ju sugjeroj, e di që do tjetë e vështirë që vritën i frikën, se nuk ka si loj problemi apo impakti nëse thoni një të vërtet, e cila për dikë mund tjetë e hidhur, por që ndihmon njerëzit dhe komunitetet saktura që jetojnë në zonat të ndryshme. Mos u frikësoni asgjë, jese s'ka në një problem kur thua diçka që të shqetëson dhe të prish për ditëshmërinë. Telefonata për shëndetje. Alo, Klodi. Urdroni. Klodi e? Po. Klodi e? Po. Klodi e? Klodi jam. Kam një problem shumë të rëndësishëm. Shumë të rëndësishëm. Jam një Halina Kuqova. Po? 82 vjeç. Urdo. Ashtu. Me shumë kurizore të madhe. Problemi e qëndron këtu. Keni ka shumë shumë. Për para palatit. Çfarë keni? Qen. Edhe një këmbë. Qen nga ta që t'ha. A, qen, më falë, se dëgjohë shumë keqë, prandaj. Po. Qen nga ta që t'ha. E, edhe nuk dalim do nga palatin, kemi problem. Po ku shë ka të qenin? Qenin e ka njeri në katë testu, po vaj thot që ka mund të të shqen, i vajta unë atit, tam, i që hiqë më gjithu, tham, më më hajde me tha, dhe nuk është qeni imbra. Po mi, kurse ka i, pse shkoni ju aty? E? Po kurse ka i, pse i shkoni aty, them? Po aji jetë buka, aji jetë ujë, aji... Po mi maj... Aji kujdeset...
Ai mund t'i hedh buk se shej, mos është qeli braktisur dhe mund t'i hedh edhe un buk, po s'do të çeka ai. Nese, çfarë po është agresiv ndaj jush? Vajtem bashki. Edhe bashki jam tha jesë në policisa, si policia të bëjnë denancimin, të mabijem më denancimin. Për një qenë. Po vajtër dhe jenë policia, i të fëqishme nuk vjenë. Pa mbërë denancimin atje, i të fëqishme nuk vjenë të nëshë. Okay. Mirë, e shohim zotëri sepse ka shumë zhurmë, nuk e di nga vjen, ndoshta nga telefoni juaj, dhe besoj që e tillë është në transmetim apo jo. Okej, okay. Kemi telefonat në linjë. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Po. Po ule. Kështu privatisht për shembull lejohet lutem me bisedu për sa i përket një invaliditeti pune. Po, më pas emisionit ta merr. Këtë numër, a? Po, në një nga numërat. Zërin televizor, mi që ule, faleminderit. Ora është 8:19 minuta, drejt fundit edhe pjesës 3 të programit, në 04-2344-720 dhe 069-670-24 dheri në orën 8:55 minuta, nëse nuk na vjen në një sinjal nga regjia që ta mbajmë dheri në 12. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mëngjes, Klodi, Ustad nga Korça. Pe Korça, ule zërin televizorit. Po. Ka, po, më dëgjon? Të dëgjoj. Kam një problem me hipotekën e Korçës. Po. Kam 4 vjet që kam ledhur dokumentat për të nxjerrë certifikatën e re të shtëpisë, të mamas time. Si të re? Pse, ke të vjetrën? S'kam vjetë, po, kam ledhur një shtëpinë. Kemi erdhur nga fshati në Korçë. Në 96-ën. Po. Po pse nuk ta japin hipotekën? Po, hipoteka para 4 vjetëve kanë hedhur dokumentat e reja për certifikatën. Po. Dhe nga hipoteka e Korçës më dërgojnë një përgjigje që kjo shtëpi i takon komshiu ten. Në çfarë kuptim i takon komshiu ton? Më kanë thënë që duhet të vesh të marrësh të ngresh ndërkohë që komshin të një kam dekur. Aty e po si të akon? E preja më thonë mua. Një problemi, një cmënduri. Ju me qëfar dokumente që e keni blerë këtë shtëpi? E keni blerë me noter. Në 96-ën, a i liqiste, erën nga fshat i blerë shtëpi në Korçë, bajtën i noteri. Po dhe qëfar ju kërkojnë tani për ta zgjidhur problemin? Tani më kërkojnë që kjo shtëpi, planimetri e kësë shtëpisë, mm-hmm. nuk përputhen dy planimetrisë. Dhe duhet qëfar ju kërkojnë? Qëfar ju kërkojnë? Jo, qëfarit? Më kërkojnë që duhet të vinë komshinte tu të edhe në firme që kjo shtëpi nuk i takon atyre, po ju takon njëve. Po? Tani në kësë shtëpi ka 30 vit, po jeton në maja ime. Po të komshit ka njërës? Të komshin që jo kanë vdekur. Po janë shtëpi braktisura? Jo, është një i adoptuar i tyre. Një djalë jeton aty që është i adoptuar i tyre. Unë dhe pyeta atë, ata e kanë marrë certifikatën. Çudi e madhe. Ja më thoj. Po të pyesë është ditë të them tani. Më vjen nga i Albania, më vjen një përgjigje. Më lë një numër telefoni. Po, 068. Po. 66. Mm. 8-8 po? 3-4-1. Okej, okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Presim tjetërën. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Buongiorno. Në punë të mbarë, lutëm bëj një urim për ditëlindjen e gruas. E ka emri Nora. Dhe ja bëjmë i lirit këtë nërtil se pas telefonatës da gjem këngën e se i liri e meriton. Alo, përshëndetje. Ule pak zërin televizorit, lutem. Po. Unë kam një problem, jam një zërin nga Buzita. Kam dhe një objekt në vitin 95. Po? Objektin nuk e kemi registru për arsye tona se nuk e kishim dokumentin. O shkoj tani ta registruj, nuk ma registrujnë atë, ka dasra kam... Pse arsyeja? Arsyeja se mungon një dokument.
Çfarë dokumente ju shkruan? Në thonë ata, isha dhe në Ministri të Financave, ato thonë ko, ke kadastra, të thonë nuk mund me dhe, edhe pa, nuk po di se çfarë mund të bëj. Pa të dokument nuk e siguroni dot, çfarë dokumenti është? Është nuk e di çfarë dokumenti mungo. Okej. Okay. Mirë, shkoni pyesni dashur. Tani se të merrni në program dhe thoni që nuk e di se çfarë dokumenti mungon, unë tani s'di se çfarë përgjigje t'ju japë. Pra nëse institucioni ju thotë që duhet dhe ky dokument, dhe ju tani nuk e dini çfarë dokumenti duhet, duhet të okej, okay, jepi ndërtim. Kjo është bashkëkëndë e Ilirit, që na ndjek vazhdimisht në fakt. Besoj e këndoj vetë nga shtëpia këndë, se ne në bolë kemi kënduar. Okej, okay, edhe 100 zonja nora, edhe kjo punë mori fund, tha. Ndërko, a mërë djallë, do vishë në regullosh frigoriferin? Po, po, kemi kaluar të shqitjet e frigoriferin, tani, regullimi. Alo, përshëndetje. Alo, Klodi. Përdroni. Jam një banor në qytetin Suksit, katuni Suks. Po. Mi po të shiu bëm 3 vjetë që na i kanë shemur banesat, palatet, unë jam të palatet. Po. Edhe nuk kemi asnjë lloj përgjigje, do bëhen, s'do bëhen, kur do bëhen, si do bëhen. Ne kemi një përgjigje. Ne kemi një përgjigje që na kanë thënë do bëhet, por nuk kemi përgjigje se kur do të bëhet. Po, po këtë dua di edhe unë se kur do bëhet, se nuk e thon. Na humbi edhe durimi edhe çim çapën. Këtë nuk e thon, asnjë nuk na e kanë thënë për vetë për te insistimi që kemi bër. Garancia vetme që na shton është që po do të bëhen, por se kur, këtë nuk e dim. Nëse do ta kemi përgjigje për lapsi do bëhen, po kur do bëhen? Nuk e dimi tash, nuk e dim. Edhe ne jemi përpjekur për ta gjetur një përgjigje në kuptimin e afatit, paktën për afërt, por deri sot nuk na e kanë thënë. Telefonata, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Kur e mbyllim në pjesën e tretë ndërtil? E 58 e 30 sekonda apo 57 e 2 sekonda? Okej. Okay. 04-244-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Nga Berati po ju flas. Kur droni Berati? Ju kam marrë para një 4-5 ditës. Mhm. Për atë problemin e ui, plakës time, se plakës ajo. Po mi më dakord. Ha? Okej. Okay. Unë se quaj ashtu, po ti e quaj, s'ka gjë. Mirë, mirë. Ti them, unë se plakë, pëse? Po e ke nën, më pse plak? Jo, jo, e kam grua, ore. A, grua, po për yllin tim, thuaj, e ti e ke grua. Për yllin tim, thuaj, për jetën time, çdo më thonë kjo për plak? Jo, nenës nuk i thot kur plak. E pra, prandaj thash. As grua nuk i thot plak, se plak i edhe ti pastaj. Mi nese, plak jam, ore. Po, më thuaj. Si ishte problemi, ma rikujtot. Me dy gjo. Para sa vjetë, ajo ka qenë shtruar dy herë tek Nën Tereza. Po. Ka vënë dy naza. Po. Mbas katër vjetë tjera u shtrua prap, ka ndër 23 ditë. Edhe 20 i thonë 43 ditë. Po. I vunë aparat. Domethënë, për zemrën. Mi po kur do në spitali, i dhanë fe, dalë në spitali, i dhanë disa ilaqe. Eshtë një loj ilaqe, qëtë Zareto 020. E Zareto, e di, ka munges të regu i dashur, kemi i pjutur për atë. Po, po, ju, nuk ma jabe... Po ka dhe munges të regu për këto. Ka, por... Po, sepse më kanë marrë disa personat e tjerë. Por juve nuk ja jep mjeku, the. Po, e, pa... Arsyeja? Unë, vajtë atyje... Takua drejtoreshën, ajë vajti pyë doktori, po doktori që do mbroj? Do mbroj mjekun e lajës, do mbroj muaj, si pacient. Po pse nuk e jep, cila është arsyeja? Po, ja, këtë jo në pushe 4, ajo po bëm 5 vjetë i këtë në spitali. E, kuptova. Kur ajo merë një pension që është arak 150.000. Po sa është, kushton, a i medikamenti kushton nëse e blen? Në kushte normale? Po, 35.000 lek. Plus, e, kuptova. Ma lër pak numrin e telefonit të regjia, lutëm, nërti se jemi vonë me kohën dhe duhet shkojmë në reklama për të rikthyer pas pak në pjesën e 4 dhe të fundit dhe në Instagram, mos haro. Dhe 04-244-720-069-670-24 janë numrat e kontakti për mes cilëve më bëni pjesë emisionit deri në orën 8:55 minuta, 25 minuta e mbetura të programit. Kemi telefonat në linjë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes.
Alo, përshëndetje, uleni pak zërin e televizorit dhe flisni, ju lutem, alo? Po? Alo? Do flisni, apo jo? Alo? E mbyllim. Miru të gjofshim her tjetër. Në transmitim, ora 8:31 minuta. Më nda shkruani edhe në Instagram, profilin tim Klodi Karaj, për çdo problem që keni. Ashtu si edhe sot, ndërkohë presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Po, faleminderit. Personi të cilit po i të... Po ç'është kjo domethënë? Gjëja më palidhje që kam dëgjuar ndonjëherë. Hajde dëgjoj njerëzit tani, këta i marrin vetë. Kemi telefonatën li? Alo, përshëndetje. Gjysë të gjysë dhe katra gjysë, përshëndetje nga Italia. Po pra se kështu i bje katra gjysë pasi bërës të Arbeni. Çudi e madhe. Alo, përshëndetje. Alo. Do flisni apo jo, përshëndetje. Përshëndetje. U le zërin e televizori, zonjë, të lutem, ose të radios, çfarë ke aty? Zonjë. U le zërin e televizori, zonjë, të lutem, ose... Alo? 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 O zonjë, do flisni apo jo? Alo? Hera e fundit. Alo, zonjë, do flisni apo jo? Okej, okay, sigurohemi që të mbyllë telefonatën. Ti të lutem se s'ka kuptim, domethënë është e pamundur. Si kalove pse s'e ka për radion, s'e kaloi tunelin nga Tirana për në Elbasan. Dy herë mesazh, s'e di. Nuk e di, ndoshta rastësi problem valësh apo është gjithmonë, këtë nuk di ta them. Megjithatë, faleminderit që jeni interesuar, ditë mbar, telefonata përshëndetje. Ikim në Korçë. Alo. Alo. Përshëndetje. Po, të dëgjoj. Ore, ai ministri i mbrojtjes dhe tha që oficerave do të rritet 30%. Unë jam një oficer në rezervë zborisë. Do në rritet me apo do në shkurtojt. Po, se di, varet... Nga mosha, nëse mi e aktiv për punë apo jo. Pra i në punë aktualisht. Êshtë reguar. Okej. Okay. Niku di unë nga do... Shkojme në telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjesi. Mirë presim pak qastën 04-234-720-069-670-24 përgjigjen e merrni pas emisionit. Alo, përshëndetje. Ulni pak zonë televizorit, ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Ua, ç'është kjo? Çudi e madhe. Shkojmë tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë. Po, po. Urdroni. Të gjoj shumë mirë. Po, flisni. Jam një zonjë nga Vlora që u ka marrë para pak kosh. Për çfarë problemi? Për atë ankesën që u thashtë legja kushtrimit për kanalin e ujrave të Zeza. E dim, zonjë... Edhe nuk e di, nuk është bërë asë një gjë, nuk e di, është situata shumë keqa, ti e kanë shuar dhe poset atë para 3 vitesh. E di, me fjallin nga kanë thënë nga institucion e aty që do reguloj, po tani të presim edhe pak se kur do reguloj. Nuk e di, po me gjitha të mora pra për të kujtuar se gjëndi e dim, zonjë, kemi pyetur, ka pyetur gazetari që kemi në Vlorë, shtu që... A i pyet gjitha ndesi, do mos për temat që trajtojmë në
në programe shumë bashkëpunëse. Inshallah, inshallah të më probleme, me fjalë të zive këtë problem, se është gjithashtu shumë keq. Patjetër, patjetër e dim, dhe jemi informuar. Faleminderit zonjë dhe juve për telefonatën dhe besimin që keni në raportimin e problemeve që keni në zonat tuaja. Jemi në 20 minutat e fundit. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë. Dëgjoj, jam një zonjë nga Rajca. Po. Kam punoj fermire Lubiala, nuk e dhjem njësë, unë kam qënë mbe. Po. Kam probleme ati lacin që fada jo para funksia me kësareltën. Po. Unë kam dy vitja më përgur, kam dhe në parat, në zemër, edhe doktoresha më trajtoj, dhe më thëmë për ta marrë këti lacë, edhe nuk ma japit me rimbulsim. Tani unë kam punoj fermire 35 vit, kam pagur siguracione. Edhe tableta nia i bën 85.000 lek për një muaj. Qa të bën me pensionin e plus asaj, marri me ilacet të tira, dhe më thonë, kurse muri për problemet reumatizme, jo problemet tira. Edhe gjithë ilacet na ikin, dhe ato lekë na ikin për ilacet. Edhe për këta sa shumë ndë një interesin, më thonë, si ka më fi. Ti ishte pravgu është ka gjrite, dhe më thonë, disa i marrin me rimbulsim, disa jo. Të njëti një ilacë? Po, të njëti një lakë. Si ka mështu që disa po dhe disa jo, me qëfar e lidhju këtë? Po, do shta për disa kushte, po, tani dhe unë përshemë dhe ta thamë do të pish një lakë tjetër më parë, sindrom, unë kam pir nga jo, pas një vitja, dy viti të shofim, unë përseri kompjuter, asë njën se përgjigjën e fakt, dhe më thëmë se, dhe jo, du të blesh, jo, dhe më thëmë, duhem sa ligje, duhem nuk e di. Ok, duhet të pyesim po. Se cilat janë kushte dhe ju këthejmë përgjigje dhe ju pa tjetër, mirë? Faleminderit. Faleminderit juve. Për telefonatën, shkojmë me tjetërën. Alo, përshëndetje. Po. Mirë mëngjes. Flisni zonjë. Klodi jam. Klodi jam. Mirë mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes. Dhe sa të ngrit një problem, janë një qytetare nga Saranda. Pa tjetër. Janë këto plazhet, e fanshve plazhet të Sarandës, dhe i kanë zaptuar komplet këta privatët. E. Po mirë, një pensionist erdhi, dje një pensionist aty dhe ullë aty dhe ai pronari i thot do qesh zonjë. Dikur ishte një faregulli që dhe në plazhet publike, këto private, kishte një pjesë për qytetarët. Dhe i thot zonja, zotri i thot, unë jam një pensionist, e mbi tutëra jam qytetare këti qyteti dhe jam vlagjare këtu dhe pse duhet i largohemi, i thot. S'kam shto themi, thot ai, duhet të largohesh. Çuditshme. Si shpegohet kjo, sepse këta japin një farë paraj, aty e kanë me pronarët, me këta kryetarët e bashkive dhe zaptuan gjithë Sarandën 100%? Ore, ke lokalin bade 5 që zlon aty dhe lëre deli të mirë për qytetarët. Që shkjo pike zes, duhet të vaguash 10.000 lek, 50.000 lek që zlonin. Po ku ka? Ajo është një qytetare, ajo është një pensioniste. Në qofë se në ato momento do ishte quni saj atje, a i do zhjesh, do debatone, dhe në qofë se kishte njarë në gjep, do të anzite, se për nënën e ty do bënde namin. Dhe shtë drejt e bëjnë këta, e bënë kryetari bashkisë Sarandës. Me qarë të drejt e bënë këta, zapojnë deti, një kujtë shki deti, i Ramës, i kryetari të bashkisë, jo më jo është i Sarandjotit, a i pronari është një ardhur, një drogagji. Nga ardhur nga Tepelena dhe bërë lokalin aty, dhe më mohon mua që jam qytetare dhe lagjare asaj lagje, me qarë të drejt e, ku jetojnë këshu? Në Kabul, ku jetoj? Më falë për atë shqetësim. Jo, absolutisht, kemi trajtuar. Ideja është që nuk është se po ka një rregullim vit pas viti të raportit me hapësirës publike dhe asaj të privatëve. Kjo është për të ardhur keq. Ka qenë diçka që lejoshi të vijeshi dhe tre çadra, si vjet e kanë zhdukur fare. Të zhdukesh Shqipëria komplet. Po shkomo në plazhet e Greqisë, edhe janë të lira shezlonët. Edhe të sjell një kafe, një diçka ai dhe okay, mund të paguash ato dhe shezloni është i lirë. Edhe Rama dhe kryetari i bashkisë Sarandës e bën detin sikur e kanë pronë tyre. E ka sjell nga. Dhe unë që jam sarandjote një jetë të tërë, më mohohet kjo e drejtë. Ku jeton kështu më? Në Kabul jemi. Keni të drejtë zonjë, unë falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit juve. Uroj ditë të mbar, ora është 8:40 minuta, jemi në 15 minutat e mbetura të programit. Ora juaj edhe për këtë ditë të datës 23 qershor, kemi telefonat drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje.
Telefonat më mëngjesi, flisni ju lutem. Alo. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Si jeni, mirë? Mirë shumë. Po, vladi, unë ta marrë disa herë, bro. Aha. Dijon. Po, dëgjoj. Për çfarë? Vetëm ul pak zërin e televizorit, lutem. E ula fare, tashti ta marrë disa herë. Në rrasë e ke mundësi gjithë të flasim në telefon, nuk do të flasë në që. Po, për çfarë problem? Mari kujtoj, ndërruar, të lutem. Po kam një problemin tim të me të tablasin e tirit. Nuk po gjejt do dhe rrë më shumë dhe më lujtë në nënqë. Nuk po gjejt do të qatë të më thonë mirë, pas e se që më ndirin kam 5-6 vjetë ati e më qëmë më. Më qëmë më dhe rrës vitat bëjë dhe më dhe ti. Mm-hmm. Po për qëfar e ke aplikuar për legalizim, për hipotek? Po jo, re, jo, unë kam një objekt ati e kam bërë kyshën në të njëshin. Edhe u bë një regullim ati e, tani leta marim la e kam dërë të regullimin ati e. Pas, se që më gjenë ta gjerë ati e të unë nuk jam në gjende që ti kuptoj ato, nuk e kuptoj dhe qatë bërë ato. Po ti ma ke lënë emrin kur kemi folirën e fundi, apo jo? Po ta kam lënë emrin, ta kam lënë. Po numrin? Po me numrin ta kam lënë, po numrin e kena ty, ta kam lënë, do më me ka thënë që do të marrë unë të këtë. Ma lërë të Nertili numrin, të lutem, dakord? Dakord, faleminderit. Faleminderit dhe ju. Ndërkohë, ne kemi telefonat tjetër në linja, po jo Nertil? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Mirë mëngjes. Po. Pra jam një qytetar në Korçë. Pa unë pak zërin televizor të lutem, i the. Po. Jam një qytetar në Korçë. Po. Jam i smurë me Parkinson. Aha. Dhe i datët i marrë në Italia. O? Si i bezë që mund të rimbursat disi. Nëse mere ande nuk ka shtu zërë. Për sa kohë është buoni jo? Vërte? Për sa kohë është buoni, them? Unë kam 12 vitë. 12 vitë? 12 vitë. Ne kuptoj, po që ti merri me rimbursim do të futeni në sistemin e referimit në Shqipëri dashu. Ëh. Uh-huh. E kupton. Po. Uroj që ta kaloni sa më shpejt jetë mundur. Faleminderit. Po, urdhroni zonjë, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Urdhroni. Kemi një problemin aty të plakut që foli më përpara. Po? Po li për punën ati të qenit. A i ka vajtën në bashki, bashkia i sa shkon në polici ka vajtër dy erë, edhe si përfundim s'kanë në bërë punë. Ja, prandaj u mori këj plako. Urdo? E kuptova, po mi ka që qeni atyri gjatë gjithë kohës 24 orë, dani? 24 orë, së zgudzon të hyshe të dalish në palatë. Qudi e madhe. Është qudi dhe qudi e madhe është. Që nuk janë njerëzit, nuk marrin vesh tash se nuk ka polici, nuk ka shtet, sikur do të arrish të vritesh me tjetrin, ata nuk përgjigjen fare. E kuptova. Okej, do ta përcjell problemin, pa merak. Faleminderit. Gjithë mira dhe për juve, do shkojmë me telefonatën tjetër në 04-2344-720-069. 670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, zotri. Jam një qytetar. Nga? Berati. Nga Berati, përshëndetje. Po, duhet të pyes për se duhet të gjenë në Gjermani në Koriku. Nuk e di mirë, këto e di që nuk i kërkojnë vaksina. Janë e që të gjitha, dhe tamponu dhe zdo gjë. Për garancin e kërkojnë apo? Jo. Asin gjë? Asin gjë, janë hequr. Përshëndetje. Deri tani, kur do ikni ju? Na 5-10 koriku. E kuptova. Deri tani janë hequr, po nuk besoj të ketë ndryshim deri në atë datë. Mirë. Faleminderit shumë. Të lutem. Ne jemi në 10 minutat e fundit, nderuar miq, në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Do të ju mirëpresim edhe në vijim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Kodi. Po. Nga Mallakata, pra. Përshëndetje. Unë jam një i verbër dhe më mbaron kempi në 30 qëshorë tani. Po? Po nuk di to që duhet si, ku mund të aplikojmë që shtetë. Si që ke aplikuarën për para? Si ke aplikuarën për para? Po, më para i kemi qërë atje në të teritoria nacionale pëtashisë. Ku? Atje do t'i qësh prapë me postë?
A, me post. Pa tjetër. Mi falemderit. Falemderit edhe juve. Dokumente fizike të shojnë me post. Nëse janë pastaj të dhëna që plotësohen online, dhe plotësohen tek i Albania. Telefonata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Alo. Urdhroni. Kam bërë kërkes, ka 3 muaj, për rivlerësimin e shtëpis. Me atë ligjin që doli për 3%? Po. E kuptova. Si kam e ke bërë me noter, ha? Më ka ardhur një list atë, një si tip. E keni bërë me noter apo jo aplikimin? Jo, direkt si në Albania. Po. Dhe më ka ardhur një flet. E fila sot çan hiç gjëra koti. Çdo më thon gjëra koti, ne. Po, më interesova se ku mund të paraqitet, mos e si do të më vijë mua fatura që të paguaj lekët. Po. Cila ishte përgjigja që morët pastaj? Përgjigja është që do presësh që të vijë fatura. Okej. Okay. Shumë mirë, po duhet të prisni pra. Shtaguar. Okej. Okay. Një këshill nga ana ime, mos i nënvlerësoni përgjigjet e institucioneve dhe mos i konsideroni gjëra koti, sepse ndoshta mund të jenë të tilla për ju, por që në fakt mund t'ju vlenë në vazhdim. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit. Kam marrë para një javë, kam mamën të paralizuar dhe jam interesuar për një karrocë. E di, zonjë, e di, sa po të na jepet mundësia, pa tjetër që po, me shumë dëshirë dhe knajsi madje. Shpresojmë që edhe kjo të arrijet. Në shkojmë me tjetër telefonat, alo, mirëmëngjesi. Që i kam nga rrethet në skrapan për mes, që nuk janë, unë si mund veproj tani. Zonjë, nuk të dëgjova, se isha duke folur me një tjetër. Flisim. Mirë, më fal. Përshëndetje. Jam një qytetare nga Durrësi. Po. Janë në prag pensioni, për 2-3 ditë dalë në pension. Mm-hmm. Dokumentat të sigurimeve mi kërkojnë që të marrë dokumentat në rrethe. Dhe në rrethe më thonë që nuk figurojnë. Si mund të veproj unë tani? Çfarë dokumentës të merri në rrethe? Vjetërsinë e punës që kam andej. Po keni librezën, çoni librezën, çfarë vjetërsi do? Po librezën e kam unë, por ato thonë që duan vërtetim që andej. Çoni dokumente, zonë, librezën, certifikatë çfarë ju duhet dhe s'keni lidhje me ato të rrethëve. Kur të no. Kur të mbushti moshën, çoni këto dokumente me postë dhe nuk e fare me to. Ku kemi ato? Po kështu mi kërkojnë këta sigurimeve këtu ndonjë. Okej, ju bëni kështu, çoni librezën e punës, fotokopinë e kartës, çfarë duhet, i çoni me postë dhe kaq. Faleminderit. Të lutem, faleminderit edhe ty. Jemi drejt fundit, ora 8:48 minuta. E pak na ka mbetur në dispozicion diku te 3 apo 4 telefonues të tjerë në 04 2344 720 069 670 24. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Do të them një gjë, jam në Saranda. Po ma ul pak zëllin televizorit, të lutem shumë. Po patjetër. Faleminderit. Patjetër. Ja e ula. Po. Dhe gjatë të bufshatit të këporti, vinë anije të vapor të mëdhin, e gjithë në ata me ato bote vetë e i marin ata. Pëtu shtetit ja, njërzje ja jep me shumë dhe atyre ja jep me pak. Ti ishë puna këshu. Si shtetit ja jep me pak me këtyre marinës? Zdo, kush i merë ato? Popullit, digjo, popullit ja jep me shumë lekë. Po ku tja jep me pak? Atyre që vinë të në gjithë vëndet e botës. Uh-huh. Vapor. Edhe okay. Ato botët janë në razët atje të këtu. Po me sa ja japin atje, din ju? Ja japin të lirë, thonë. Sa? A, se di, okej. Okay. Mirë se. Thonë që japin të lirë, edhe popullit ja jep me shumë lekë. Po sa ja japin, bra, se ju thoni se di, po sa? Ku e dini? Mirë, shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Uleni pak zëllin e televizorit, ju lutem, alo. Alo, mirëmëngjes. Uleni pak zëllin e televizorit. E mbyllim se shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ka drita aty? Kemi një zonjë që ka emrin Drita punon këtu, po. Lërë më. Jo, elektricitet, se ne shkemi, i marë drejt që mundë, oshe e me të gjitha. Po, pse pyeta ka Dritas? Ne duhet kemi Dritas. Nga flisni ju. E, lërë e fare, hajtë. I madhë, Klodi. Okej, okay, falenderit.
Prezent telefonat tjetër, alo. Që unë e ndjehë televizorin të ajtë, në ndjehë shumë gjithë. Alo. Urdo. Përshëndetje i ndërruar. Përshëndetje, sa dhe një. Po, ishte radha e njërit që sa po kaluam, da një keni juve. Po, përshëndetje. Ishte radha tjetërit. Flisni, zotri, ta një keni juve, përshëndetje. Po, kjo djera. Urdrole. Mirë, si jeti? Që e mirë. Ok, falin dhe i qumë. Që parë të mori gruaja. Mm-hmm. Për? Me të gja qikme. E vati të zyre sigurive shëgjëra se e ka më këtu afer. E vati i thasë nuk të akose në ajë 30 leqi. Se krye familjarë. Unë vetë me të mëndë. E një dalë pension të para kosë. Duhet të shkoni, si jeni siguruar. Nëse jeni siguruar nuk ju të akonë. Tani unë të pensioni para kosë. Nëse jeni siguruar, së të akonë i dashur. Faleminderit. Nuk më 8.52 minuta, jo pra, nëse i siguruar si, do thot që 8.52, ndoshta edhe një telefonat fundit apo 2 maksimumi, 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Ule pak zërin e televizorit, të lutem shumë. Po, 724-2344-2020. Po, uleni zërin, uleni zërin e televizorit, zotri, ju lutem. Ule zërin e televizorit, se nuk kam kohë, zotri, do të tirojmë ta mbyll pastaj. Ule zërin e televizorit. E ulem, zotri, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ju plas nga Memalijaj. Po, përshëndetje, nga Memalijaj. Dëgjojmë në televizor se në datën në 7 do të bëhet një proteste madhe. Gjithë të mirat e tashme, nuk jemi për këtë këtu. 04-2344-720-069-670-24, ora 8.52 minuta, protestat janë të shëndetshme në demokraci, njerëzit kanë të drejtën dhe lirinë e tyre të dalin dhe të përqafojnë çdo protest, ashtu si kundër të tjerët kanë të drejtën të mos dalin dhe të mos e shohin si të rëndësishme. Është fare e qartë kjo gjë. Telefonata, përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, i zonj. Mirëmëngjes. Po. Linda jam nga Tirana. Po. Thjesht mora se kisha dëshirë t'ju përshëndes, urime për emisionin. Faleminderit. Edhe më bëhet qefi që shihni hallet e popullit. Faleminderit, zonj. Jeni shumë të mrekullueshëm. Shumë faleminderit. Mirë dëgjofshim. 8.53, kështu që e thash në varësi të ritmit të telefonuesve, do të kemi 2 apo 3 dhe shkojmë telefonatën e fundit për sot. Alo. Alo, mëngjes. Mëngjes. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem, dhe flisni, alo. Po. Po. Alo, Prodi. Po. Të ka marrë verë të tjerë në telefon dhe së më ke kësi përgjigje, janë nga Turqi dhe interesohen për legalizimin e shtëpive. Po. Nga 2006 dhe dhe si akoma si ka dalë nga asë hipoteka, vetëm një i zhuaj ka dalë, që si kam prezentimi, kam përvezi, një i zhuaj ka marrë vetëm dërtesën dhe jo të kontrolën, dhe zha tjetëri farë, absolutisht. Ndishti procedura në kadarë së zënë, sepse ju kanë sjaruar për të... Ndishti kam shku gjithmonë edhe në thonë prit, për nga 2006 dhe dhe si. Nuk është vetëm kajtë, sepse kemi pyetur zënë, kështu që interesohën e ati dhe ndishtin çdo procedurë që institucioni kadastrës ju thot për rastin tuaj. Mirë ishte ky emisioni edhe për këtë të njëjtë. Unë falenderoj gjithëve që u bë pjesë e programit sipërmes telefonatave ashtu edhe në rrjetet sociale. Bashkë i takojmë sërish në lajmet e orës 11. Mirupafsh.